nuk e di, pse vdish mi gjeni. E nuk erdhi deri tek unë. Të ishim shok në një llogore, e t'i vinim bashk ca gur. Nuk e di, pse vdish mi gjeni. A se din se ku na la? Kemi sorra të qelbosura të vendosura mbi kala. Jeta ime s'ka kuptim, kur mi gjeni se kam pran, që ta rok këtë bot për fyti e t'ja shkulli ato dhëmb. Nuk e di, pse vdish mi gjeni. Është një pyetje që na thret. Nuk e di, pse vdish mi gjeni, që njeri, pastaj poet. Sot mi gjeni po na thret, shpejto burra qoni në këmb, ku po vete ky milet që nuk kanë çelik me dhëmb. Sillet muzgu në për ne, një këtë frym është unë e në zën. Thëras mi gjenin, duku pak, se këtë shpirt është unë e marë. Vjen mi gjeni si vigan, si dikur në këtë bot. Shtrëngo grushtin e godit, të keshjes në zemër bjeri fort. Nuk e di, pse vdish mi gjeni, që në këtë bot të bënd e kuvënd, të bënd të zë për këtë milet, e ta knasht e shpirtin tem. Nuk e di, pse vdish mi gjeni, nuk e ndjen askush në bot, vetëm shpirti të poetit që mi gjeni në kërkon sot. Nuk e di, pse vdish mi gjeni, është refreni që na thret. Hapni syt e i bëni gjasht. Hej, ku jeni? O miletë.